Përshëndetjemi dhe shikues të nderuar. Ora është 4:10 minuta mbas dite, temperatura 47 gradë. Në fakt para se ta ndezja videon ishte 48. Kështu deshta pak më fol sot për këtë temë. Vetëm ta vendosim kamerën para se të vazhdojmë rrugën e mënyrën e dur, kështu do të keni mundësi për të par edhe se si po duket, qëfar pamje ka marrë ja 48. Shikoni, nëse nuk e në me thonë në kodë flas me fjallë 48 gradë. Vetëm ta fokusoj si që duhet kamerën, sa po furnizova të Mirusha kompani. Uop, 49. Shikojeni? Ja, 48 është qitash 49 tjetore, se të nga që ka pak problem në fokusu. Po 49, për një sekundë ose dy 49, tha. Por nuk ka rëndësi tani. Rëndësi ka që jemi mbi nivelin e temperaturave mese normale në vendin tonë. Unë në këtë moment jem ka djersitem në kabin, nuk kam nevoj mjë altregu pamjen time, sepse sa po isha jashtë dhe mbulova nga rkesen. Është një procedur që merë rrëth 5 minuta, po nga që është një temperatur ekstreme, është më të vërtet sfit në vetë vete. Është një nxehtë saharian, edhe kur është një nxehtë saharian, edhe vendi jonë merë një pamje saharjane. Kështu, si që do të avreni, edhe në rrugët, ose anës rrugëve, se kam një problem pak me fshirës në zëmave tani, së është pluhni që mu ka mledhë aty, nuk e dinë si ju pa rrinë të shikoni në mjërën e mjaftushme. Atëherë, nga që po ka jashtë zakonisht shumë pluhun e për gurë thyse, po duhet shpesh herë mi përdur shpricin e gjamat. Dhe si pasoj komplet ujt e pastrimit, po thuj se kam të gjuar, ta shëbona dhe mankes. Atëherë, pata dëshirë mjë fol pak për të nxehtit ekstrem. I cili këto dit ka rritë majat deri në 48 gradë, si që po. Sot zyrtarisht është mënduam që do ishte 10, sepse dje ishte 44. Sot, si që po, 48 gradë. Grafikoj për disa minuta, faktikisht, sa isha i nalur, se tani nga që leviz kamioni zbret 44, 45, 42 varet edhe nga vendi ku je. Ndërsa shkojmë në drejtimin e pes, mund të ulen temperatura dhe në 38 gradë kështu më radhe. Por, këtu në dolcin e klines, edhe pse është kodrin, faktikisht, tu dili rrezë ditën. Siç po shikoni pothuajse asi gjethe nuk është ka lëviz, kështu nuk ka air, nuk ka freski në këtë zonë. Edhe këtu kemi këto temperatura që siç e patë dhe ju grafikoj 48 gradë. Siç mund ta shikoni dhe rrugës, anës rrugëve, fushave, këtu çdo gjë tani është thatë, ka një pamje së kur të jemi në një vend të Afrikës, për shkak të këtyre temperaturave ekstreme, edhe
edhe pse këto ditë kanë arritur kulmi tyre, dhe më thonë duke shënuar mbi 45 për pjet, faktikisht është edhe problemi që ka mbi një muaj e gjysë, dhe më thonë përthuaj se kretë korriku ka qenë 40, gjatë ditës 38-40, pastaj 15 korriku e këtej përthuaj se non stop 42-43. Shifni edhe qëfar kolone bot për shkak të nga kesav në rrugë që egzistojnë, dhe ne edu t'jemi ekstrem tani të kujdeshëm për shkak të punimeve, për shkak të trafikut, për shkak të nxehtit edhe për shkak të asajt e kësajt e asajt e kësajt, edhe kemi këtë situatë që është edhe kë i nxehtë ekstrem. Atëherë, cilat jenë të mirat ose të këqijat e kësaj temperature? Atëherë, të mirat jenë që në këtë kohë mund të vazhdosh në çdo lloj fushë, mundesh me hedhë fusha me shleper me peshë të madhe, mos ki frikë që të nëshon, sepse është bu guri kasan tuka. Kompanitë të cilat janë në ndërtimin e rrugëve, do më thënë e kanë shumë atë letë transportin e inerteve, edhe transportin e dheut e kështu mëra, kështu për këta pozitive, sa ma shumë djelë që të ketë, sa ma shumë tjenë inertë të thata, edhe ma shumë kursenë. Nga nga tjetër, ata të cilët punojnë në bujqësi dhe blektori, për ta është të mërë tani. Për shkak se ujitja duhet të jetë shumë ma e shpesht, ndërkohë që thatësira ndikon që të paksohet ujtë, resurset e ujtë, edhe si pasoj problemet e ty në kanë vetëm ju rritën, ose vetëm ju trashët qafa. Kështu, pastaj mos të flasim edhe mbi pasojat që mund të ketë tek shëndeti njerëzve. Për shembull, ata të cilët janë të ndikuar më së shumti janë fëmijët dhe të moshuarit. Siç e mund ta keni dëgjuar edhe nëpër lajme që ju bëhet në mënyrë të vazhdueshme thirrje që të mos dalin në një ambient të hapur, të rrinë në hije, të mos bëjnë punë, sidomos nga ora 10 deri ora 6-7. Por, si që e dini, aju një gojnë plesht, nuk një gojnë, është... Sëse mund të kenë problem me hipertensionin, edhe me hiperaritmi të zemrës për shkak të temperaturave, për shkak se trupin duhet të ftofet, si pasoj zemrat duhet të pompoj ma shumë langje, ma shumë gjak, që trupin të ftofet, edhe në këtë kohë shumë kollaj që të humbasësh edhe lëngjet trupore. Kështu që duhet të pi uj, edhe kështu më ratë që ndo një erë edhe nuk i rrinë vetit gati, edhe si pasoj kemi raste pas të emergjente, ose kur pa pritur të moshuarit vdesin nga temperaturat e larta. Gjatë saj periudhe gjithmonë mendoj për këta të cilet janë ambientet të jashtme, ose që duhet të punojnë për ambientet të jashtme, si që janë ata të cilët janë në ndërtim, ose si që janë këta djemë këtu tani që përshesin buz rrugës, këta e kanë sfid, e kanë jashtë zakonisht sfid, që gjatë kësaj për ju dhe të rrinë freskët. Prandaj edhe në qufë se jeni në Kosovë, sidomos ju që keni orë nga shtetet e tjera, mundoni me shku fardeti, edhe nëse keni fardas me dok nuk me imramje, ku temperaturat janë të fresta, e kështu më rrëmë. Tash nuk vrejt shumë për shak të gërmimeve që anë rrugës, po masi ta kalojmë tu klinën, do t'a shikoni se si, dhe më thënë, anësh rrugës,
para 2 muajve kanë qenë gjelbrim, kanë qenë barim me jeshil, shumë i bukur, tani është shkretin, është shkrum, është një bari i cili shpesaj që nuk ja hedhë flakën dikur se shumë kolaj djeget edhe si pasoj mund të prodhoj pastaj edhe probleme të cilat lidhen me zjarvenjet e qëlimshme dhe të pa qëlimshme. Atër, qëfar është një zjarvenje e pa qëlimshme? Përshamu, një zjarvenje e pa qëlimshme është kjo, kur një person, përshamu, vendos me shku me bu grill, bashkë me familjen e ti, në një pjesë të natyres, po aty bari është i thot, ose ka deg të thata, ose pem të thata ofër, dhe pasi tjetë larguar nga e grill, ajë nuk e shuan zjarri në mënyrë në dur. Si pasoj, mjafton një erë sa do e vogël, që ta shpërndaj prushin anës, dhe si pasoj mundet mundes një zjarë, që pastaj mund të merë për masa katastrofike. Ose për shambull dikush, që është konsumu si duhanit në mirë të papërgjeshme hedhë, shpuzoren ose hedhë betjet e ti anës rrugës, aty pastaj me këtu temperatura ekstreme, kashta, bari, qëfar do që të jetë, është si barut. Meni herëndezët. Edhepse është shumë interesant që në këto kohë në Kosovë nuk është se ka pasur shumë probleme më zjarët, më sakon pa unë, për shamull e di që në rrëthinat e pejës gjithmonë ka pasur problem, këte vitë më sakon pa nuk ka pasur problem. Ndo shta unë jem gabim, për unë sakon mujtë me vrejtë nuk ka pasur shumë probleme, nuk kam dëgjur raportime në për media, ose nuk kam pa tym, ose flak që shien gjatë natës për shkak të këtyre zjarëve të cilat kanë qenë mënyrë të pa kontrolume. Urojmë që njerëzit t'jenë vetisuar mjaftushëm, që sidomos në këto raste, kur janë temperaturat ekstreme, duhet t'jenë ekstrem të kujdesshëm, sidomos sa ju përket zjarëve të cilat mund të dalin jashtë kontrolit. Ta hekim pak të apërë, së ka nga pëpun hish, po skader, kjo është një rrugë që ju e shikoni mirë, kënë e pa disa herë. Si që po shikoni, trafiku vazhdon të jetë problem në rrugët e Kosovës, edhe për shkak të temperaturave të larta. Edhe shkaku kryesor është nga që ne nuk kemi infrastruktur. Qështataj istrastruktur, ai legenda, ne atë intervistën e famshme. Thjesht nuk kemi rrugë të duhura. Qau, nëse kjo do t'ishte 4 traksh, kamionat do t'i këshin qenë në trakën e djath, veturat në trakën e majt, por nuk është kjo gjë. Ja, nga këtu e tutje mund të shikoni se si anësh rrugët kanë marrë një pamje saharjane ku bari është i thot në për disa venda shumë i rritun. Vazhdojnë dasmat. Ja, mund të vreni për shamull se si rrugën anësh janë, ku bari është totalisht i thot. Edhe qoftë që vazhdojnë deri në fillim të shtatorit kjo temperatur, kjo është kësha problem pastaj edhe për disa kultura që të zhvillohen sa duhet edhe të vjelim, të kemi diska për tyne, për shamull. Unë, nga që jem nga Deçani, mendoj gjithmonë për gështënjat, a do kemi gështënja në
gjysmën e të turit. Dhe një gjaj ja sigurojnë, qoftë që vazhdojnë këto temperatura ekstreme, nuk do të ketë. Ose ato që do t'jenë thjesht në pjesë të larta të maleve, ku është shumë e vështirë që me shku mi mbledhë edhe kështu me radhë. Ja, këtu vrejet qartë, se si rruga është totalisht, anësh rrugës është një ambient i shkrumbuar. Temperaturat larta janë pjesa e atij fenomeni që quhet ngrohja globale. Por faktikisht ka edhe një fenomen tjetër, nuk është vetëm ngrohja globale, por ka një fenomen tjetër që quhet errësimi global. Ju që ndoshta kuptoni anglisht, global warming është ngrohja globale, kurse global dimming është errësimi global. Jënë dy efekte shumë interesante të cilat ndikojnë në temperaturat ekstreme. Ndo shta për disa nga ju është hera parë që e dëgjoni errësimin global, nuk po ja u tregoj saktësisht çfarë është, edhe pse një mirë si fenomen, i cili ka filluar të vijë re, sidomos në vitet 60-ta, 70-ta dhe 80-ta. Belem, në vitin 84, nëse nuk gaboj, vitet 80-ta, 84, 86, ka pasur një uri ekstreme në vendet afrikane, dhe vetëm vitet e fundit është kuptuar që kjo uri ekstreme në këto vende afrikane ka qenë lidhur ngushtë, jo thjesht me ngrohjen globale, por sidomos me atë që quhet global dimming ose errësimi global. Kjo është një çështje që akoma kjo është një fenomen hala më shqetësues se sa fenomeni i ngrohjes globale. Prandaj kemi edhe këtu temperatura ekstreme. Ka një dokumentar që flet për këtë, që sidomos efektet e errësimit global kanë dalë në pa me 11 shtator 2001, kur u përmbysën kullat binjake në New York për 3 ditë, nuk ka pasur mundësi asnjë avion të fluturonte mbi qytetin e Amerikës, asnjë avion komercial, siç thotë. Sepse në Amerikë pothuajse në çdo moment janë rreth 2000 deri në 3000 avion të cilët fluturojnë. Por me qenë që për 3 ditë nuk kishte fluturuar asnjë avion në qytet e Amerikës, sinoptikanët ose shkencëtarët të cilët merren me studimin e kushteve klimatike, ata vunë re që për 1 grad u rritën temperaturat në ato 3 ditë. Ishin 1 grad më shumë se sa vitet e tjera. Dhe kur pan historinë e rekordeve të tyre shkencore, u habitën, edhe kur e kanë studiu ma thellë, pastaj kanë arritur të kuptojnë se si tymnat që lëshojnë avionat komercial ndikojnë në mënyrë të jashtëzakonshme të kjo që quhet global dimming ose errësimi global. Si thash, nuk po ja shpjegoj më shumë sepse kam dëshirë që ju të bëni kërkime vetë, ta shikoni çfarë lloj problemi është, edhe se si faktikisht është një problem hala më problematik se sa ngrohja globale. Ndoshta nuk e keni dëgjuar shumë, por kjo është më të vërtet një problem jashtëzakonshëm, është dhe është më i vështirë të zgjidhet se sa ngrohja globale. Edhe që po duket qartë që ka një efekt në çdo vend të botës,
Dhe sidomos në vendet të cilat jenë ofër me zdhejt ose vend zonave të nxehta, si që jemi ne këtu në Kosovë. Përshall, dimri që shkoj nuk ka qenë në dimin shumë i... Mi nëzi ka shku temperatura minus 10 gradë gjatë natës një mramë. Ku këtu ka qenë më përpara zakonshme që të shkon të minus 16, minus 20, madje edhe minus 30. Është ajo periudha që është nga 15 janar deri në 15 shkurt, që është periudha më e ftohtë e vitit. Këtë vit me nxit zullit ka shkuar në nat rreth minus 8, minus 10 vende. Që në vetvete për ne si njerëz është e mirë se themi okay. Atër kursejmë energji, kursejmë landë rusore edhe shqyqër majtë i dim një butë, por nga nga tjetër pasajmë i vujmë pasojat në stinën tjetër, do më thëmë në stinën e pranverës dhe sidomos në stinën e verës, ku kemi këto temperaturë ekstreme. Ja, si duket këtu tani rrugët e Kosovës, si duket pejsazhin e Kosovë, për ja u tregoj tani këtu është një gronishtë në anën e majtë, kjo është Barut. Këtu mjafton një zhishke vogël dhe ndez. Edhe mund tjetë problematike pastaj për banorët këtu. Sidomos në qufë se ka erë, si që ndodhi në Shëngjin. Për shambull para dy jave, në Shëngjin, dikush ka vendosur një zjarë venje me dashje, në një pjesë të Shëngjinit mrapa portit ushtarak atje, sepse kanë dëshirë që t'u japet leje ndërtimit edhe kështu të ndërtojnë banesa, por nga që është një zonë e gjelbërt nuk ja u japin, kështu ata kanë metodet e tyre që i vendosin të lezjarë në mënyrë të fshet, djeget një sipërfaqe konsiderueshme e pyllit atje, e pisha, por ishte interesant që këte herë faktikisht ka qenë, me të vërtet kanë qenë në rrezik. Jo vetëm ajo zonë, po dhe zonat e tjera, sepse pastaj po thuaj se gati u djegën hotele, turistet ju kanë ikur brenda ditës për shkak të panikut të madh që kanë pasur. Edhe kështu më radhë. Domethënë, zjarri është një çështje serioze, sidomos gjatë kësaj kohe ku temperaturat janë ekstreme. Ja, siç mund ta shikoni këtu, këtu është Barut, anës rrugës, bari që me një zhisht të vogël ndezet edhe si pasoj mund të krejë edhe probleme në komunikacion edhe kështu më rrë. Prandaj ju lutëm të keni kujdese gjatë kësaj periudhe të mos të japësha tani temperaturat ndërkohë që ne shkojmë drejt pejës nga që jenë malet e rrugove, së është pak maj fresket si vend po bim tani jemi rrëth 42 grad pra fërsisht. Por në qovë se do të analim kamionin dhe presim në një vend të caktuar, atëherë sigurisht që rrëth 4-4 është. Prapë se prapë është një temperaturë ekstreme, së është ura 4 e gjysë mas dite. është me të vërtet një temperaturë ekstreme. Temperaturat ndikojnë shumë edhe mbi asfaltin, qoftë temperaturat ekstremit të ngrohtë, qoftë temperaturat ekstremit të ftoftë. Prandaj ju që banoni në Zvicër, në qoftë që vizitoni kur shkoni me muskiatën nëpër malet e Zvicrës, e dini se si asfalti është i plasaritur. Pavarësisht se atje është një vend i zhvilluar dhe i shtrojnë shumë shpesh, por prapse prap plasariten në mënyrë të vazhdueshme, pikërisht për shkak të këtyre temperaturave të ftofta ekstreme. Ja shikoni çfarë dhe primesh, pa. Ja. Mos ta kësha prej Koshnicën, ndoshta do ta kish godit atë veturën për balë, qa mirë bo? Nuk e di, nuk kemi qa me shtu ma tutje. Ja, përshamë, këta po të i kalojnë, është zonë sigurt, nuk ka një vetur, edhe pse vetur është ka dje për bal, është me se mjaftush me hapsira, po dhe primi ati ma për para ishte absolutisht një pakutim. Atër, kjo është pamja, si që po jalë të regoj, kjo është pamja,
e momentit këtu në Kosovë, me këto temperaturat e lartash,